Në mjedisë dhe bashkësisë islame të Kosovës u zhvillua sesioni shkencor mbi 30 vjetorin e përkthimit të Kuranit në gjuhën shqipe. Studiues të shumë shpjeguan ndikimin e madh që ka pasur Kurani tek shqiptarët dhe përpjekjet e këtyre të fundit në leximin, përkthimin apo dhe komentimin e tij në gjuhën shqipe. Miftiu i Kosovës Naim Tërnava e cilësoi përkthimin e Kuranit në gjuhën shqipe nga akademiku Fetim Ediu si realizimin e ëndrrës së shumë shqiptarëve. Kurani me bukurinë të shprehurit, me thellësinë e trajtimit, në zbërthimin dhe shpjegimin e të gjitha çështjeve që ngërthen në vete, paraqet vlerën binjërzore dhe si i tillë për muslimanët ka qenë, është dhe do të mbetet mendimi gjallë i realitetit nga njëra anë dhe fuqinë nxitëse e zhvillimit të thellimit të mendimit kreativ në jetën e tyre të përditshme nga ana tjetër. Shqiptarët jo vetëm se jetuan me Kuranin, por ata u bën edhe balës dhe kultivues të ti, duke u bërë pjesë e popujve të mëdhenjë që përkthyen Kuranin në gjuhën e tyre, dhe gjuhën shqipe e bën gjuhë të Kuranit. Kështu Bashkia Islame e Kosovës dhe përkthyesi profesor Fetim Ediu, idenë dhe përpjekjet e kamëshme të shumë brezave dhe të shumë personaliteteve i bën realitet dhe shqiptarëve u dhan Kuranin të përkthyer dhe të botuar në gjuhën e tyre. Kreu i Bashkësisë Islame të Maqedonisë Suleman Rexhepi theksoi se studiuesit nuk duhet të lejojnë shtrembërimet e qëllimshme që mund t'i bëhen librit kuranor. Studiuesit që do t'i rreken kësaj pune, do t'i japin kontributin e vet maksimum, për arsye se nuk duhet t'i krijohet hapësirë, t'i lejohet hapësirë çdo njeriu, individit, grupit, grupacionit për shkaqe të interesit grupor, për shkaqe të intereseve të një numri të kufizuar të njerëzive të bëjnë interpretimin ose të tentojnë të arsjetojnë veprimet e veta ose interesin e vet duke e keshpërdor interpretimet e Kuranit madhështor. Nga ana e tij, nënkryetari i Komitetit Musliman të Shqipërisë Bujar Spahiu u shpreh se përkthimi i Kuranit shënon një nevojë të madhe të transmetimit të mesazhit të Allahut në gjuhën shqipe. Përkthimi i Kuranit e bën më të lehtë në gjuhën shqipe për cilësinë e mesazheve hyjnore tek shqipfolësit, të cilët nuk e njohin gjuhën arabe. Kjo e bën më të nevojshme dhe jep një rëndësi akoma më të madhe botimit të përkthimit të tij. Kurani që në shekullin e kaluar ka filluar pjesë-pjesë të përkthehet nga dietarët musliman të shqiptarëve gjithatrojeve, por në tërsi nuk është përkthyer asnjëherë i plot. Kjo na lehtëson rrugën për të njohur këto mesazhe dhe e bën Kuranin që me fjalët e tij hyjnore të na flasë ne dhe të na udhëzojë në gjuhën tonë më. Kryeimami i Bashkësisë Islame Sabri Bajgora dhe studiuesi Sadik Mehmeti përmendën kontribuesit e hershëm që kanë bërë përpjekje për përkthimin e Kuranit, si Haxhi Vebi Dibra dhe Hafiz Ali Korça, por edhe dëshirën aktive të shqiptarëve për ta njohur Kuranin. Kontributi i madh i Haxhi Vebi Dibrës në shkencën e tefsirit është i pamohueshëm. Në këto komentet e tij shihet qartë thellësia e mendimit, vizioni dhe largpamësia, por mbi të gjitha vërehet se ai ishte i paisur me njëri të thella islame, të cilat nuk heziton të ti shpërfaqte në përligjerimet e ti. Ai ishte i vetëdijshëm se çfarë barre dhe përgjithësie kishte komentimi i fjalës së Allahut. Hafiz Ali Korça ka qenë një alim mjaft i madh, ka kontribuar shumë në shumë të shkenca e po ashtu edhe në ata të tefsirit. Ai ka botu veprën e ti Kurani madhnueshëm dhe thelbi i ti. Në këtë vepër, Hafiz Ali Korça, të teologi një shqiptar, ka dashur që shqipfolësit ta njenin burimisht islamin në gjuhën e tyre. Fakti se brenda një koleksioni prej 100 ndërshkrimesh sa ka arkivi i Kosovës, 10 e tyre kanë të bëjnë me Kuranin dhe për Kuranin, tregon katërqiperisht për interesimin e brezave para nesh për të ruajtur, mësuar, studiuar, komentuar dhe njohur Kuranin dhe shkencat e tij. Shqiptarët që nga koha kur e njohin Kuranin dhe e pranuan atë, nuk mbeten si të thuash në kontakte dhe njohje pasive ose si veshtrues statik, por u bën me plot kuptimin e fjalës ehli Kuran. U bën zbatues të mësimeve të tij, u vunë në shërbim të tij dhe u bën bartës dhe kultivues të tij,
qoftë duke e lexuar, mësuar e studiuar, qoftë edhe duke e kopjuar, komentuar e me vonë edhe duke e përkthyer atë. Shqiptarët me vetë bindje dhe me vetë dëshirë u përfshin në dinamikën kuranore. Nga ana tjetër, Hatixhe Ahmeti foli për traditën e saj familjare në kultivimin dhe leximin e Kuranit, veçanërisht në traditën e hafëzllëkut në Preshev. Që nga prehri prindror mësoheshin suret e shkurtra të Kuranit për të arritur deri në përgjithësimin e mësimit të tij general. Sigurisht, në korrekcinë e këtij misioni kishte ndikuar edhe devotshmëria takvallëku që kishin trashëguar që nga hapat e parë të përhapjes së Islamit, që ishte mesazhi hyjnor se Kurani duhet të përcjellej nga gjenerata në gjenerat, që nga momenti kur Xhebraili alayhis salam kishte përcjellur ajetet e para të cilat i kishte pranuar nga pejgamberi alayhis salam si revelat. Ky zinxhir ishte zinxhiri përcjellës që mbi supet tona na ngarkon një amanet të shejtë, që duhet përcjellur edhe më tej gjenerat pas gjenerate. Drejtori i Institutit të Mendimit dhe Qytetërimit Islam, Dr. Amizeka, i vuri në duke kontributin e këtij instituti në përhapjen e mendimit kulturor, shkencor dhe religjioz në hapësirën bashkëshqiptare. Instituti Shqiptar i Mendimit dhe Qytetërimit Islam, me selinë në Tiranë, është bërë tashmë një qendër e rëndësishme e dijes, edukimit islam, me një infrastrukturë mjaft të kompletuar në fushën e kërkimit shkencor, kulturor përmes institucioneve degë të tij, me sallën leksioneve, librotekën e pasur, ekipet e lektorëve të kualifikuar, me shtypshkronjen në radion dhe fillesat e tij të televizionit, duke i harmonizuar me kulturën bashkëshqiptare. Këto segmente të punës dhe edukimit islam konform kushtetutës së Shqipërisë, vendit e vetëm në botë që në kohën e monizmit të diktaturës e ndaloi me kushtetutën e vet çdo besim fetar, duke i rrafshuar institucionet e tyre, ku u përfshin të gjitha kishat, xhamit dhe të qetë në trevat e shtetit shqiptar. Përball kësaj situate, pas ndryshimeve dhe afrimit të proceseve demokratike në vitet 90, hoxhallarët e vjetër e besimtarët e tjerë, me mbështetjen dhe të të rinjve, madje në një shtrirje të gjerë të tyre, filluan të ngrinin institucionet e veta, të mbështetur nga masa e besimtarve që kishin ruajtur në mendje e në zemër besimin e tyre në Zot e në fen islame. Përpjekjet e institucioneve në ngritje u mbështeten edhe nga instituti ynë, duke u përshtatur situatës së re, me kërkime të trashëgimisë islame, me botime me organe shtypi si revista shkencore kulturore Univers, që po përgatit numrin e 17 të saj, buletini qytetërimi islam e tjerë. Pjesë qendrore e Muzeut të Trashëgimisë Islame, të kulturës dhe të mendimit shqiptar, të mendimit dhe qytetërimit islam në AITC është edhe arkivi i cili përmban mes tjerash dorëshkrime të Kuranit dhe të përkthimit të tij në gjuhën shqipe, të ruajtura nga familjet shqiptare para dhe gjatë kohës së diktaturës. Përkthimet e Kuranit në gjuhën shqipe që u ruajtën me kujdes të madh në librotekat private dhe familjare në format e tyre origjinale vërtetojnë kulturën lashtë dhe lidhjet e forta që pati komi shqiptar me besimin islam ndër shekuj. Kjo trashëgimi përmban shkrime të shenjta, autentike e mesazhe filozofike që konsiderohen si dëshmit më të forta të historisë së besimit islam në përtreva shqiptare. Rëndësia shkencore e të dhënave historike që përmbajnë përkthimet e kuptimeve të Kuranit qëndron në faktin se autorët e tyre janë patriot dhe njohës të mirë të gjuhës dhe historisë shqiptare. Zbulimi dhe publikimi i këtyre përkthimeve sot vërteton qartë se bashkësia islame shqiptare ka qenë djepi i kultivimit dhe i ruajtjes së kulturës sonë kombëtare. Duke parë në këtë këndvështrim, kjo punë kolosale e autorit ka nevojë për t'u marrë në duar nga studiuesit e Kuranit, që të përcaktohet sa më qartë si për besimtarin e thjeshtë, ashtu edhe për studiuesin, sepse ka të bëjë me frymën e porosit kuranore. Studiusi Liridon Kadriu, duke bërë një përqasje historike të punës së akademikut Fetim Ediu, theksoi se intelektualëve shqiptarë u lindë detyra që të shmangin përkthimet e gabuara dhe të porositura të Kuranit, ndërsa studiusi Kasim Gërguri shpjegoi se përkthimi Kuranit është një sfidë më vete dhe jo gjithkush mund ta bëjë atë. Në vitet e të dhjeta, kur shqiptarët musliman kishin nevojën imediate që edhe ata të kishin librin e shajt në gjuhën antare, një i ri nga Kërçova, qysh para më shumë se 30 viteve, i futet me përkushtimin më të madh përkthimit të Kuranit në gjuhën shqipe. Pikërisht në vitin 1985, botohet përkthimi i parë i plot i Kuranit në gjuhën shqipe nga akademik Fetim Ehdiu
aso kohë e ligjerues i gjuhës arabe në Fakultetin e Filologjisë të Universitetit të Prishtinës. Përveç përkthimit të Kurani Kerimit, akademik Mehdiu dha një kontribut të shmuar edhe në afirmimin e Kurani tek Shqiptarët. Për historikun e Kurani tek Shqiptarët, autori Mehdiu botën në vitin 96 veprën përkthimet e Kuranit në gjuhën Shqipe, ku ka trajtuar përkthimet e para, jo komplete në gjuhën Shqipe, që këshin bërë Ilomit Koçav Zezi, Hafiz Ali Korça dhe Ibrahim Daliu. Intelektualet shqiptar t'i qasën në mënyrë sa më të drejt përkthimeve të Kuranit të cilat janë bërë gjermëtane në gjuhën Shqipe. Janë bërë 12 përkthime të Kuranit në gjuhën Shqipe. Për i të cilave 12 përkthime, 3 përkthime, besoj që janë përkthime të porositura dhe përkthime të me të drejt mund t'i quaj përkthime të gabuara. Dhe mjaft të dëmshme për popullin shqiptar. Është detyrë imediate që t'i bëhet me dije lexuesit shqiptar që këto përkthime nuk janë përkthime të mirëfillta dhe xhamati ynë mos të bie pre e këtyre përkthimeve. Përkthimi i Kuranit gjithherë ka qenë sfidë për përkthyesit në gjitha gjuhët e botës dhe do të jetë i tillë edhe në të ardhmen. Përkthimi i Kuranit nuk mund t'i hyjë secili, sepse përkthyesi duhet të jetë i ditur, durimtar dhe i guximshëm. Megjithatë, nuk mund të jetë përkthim i përkryer asnjëherë, sepse fjala e Zotit vetëm në original është e tillë. Profesor Dr. Musa Kraja veçoi rëndësinë që ka pasur Kurani në ndërtimin e familjes shqiptare. Themeli i edukatës dhe i pedagogjisë familjare është pasqyruar qartë për të gjitha nivelet, për tri dhe tret, që do të krijojnë familje, për ato që janë bërë prindër dhe për moshat të treta, ku se i cilë gjen veten në Kuranin e madhrushëm e parë në optikën kuranore, profeti Muhammed a.s. ka thënë gratë janë gjysma tjetër e burrave. Njësia themelore e njerëzimit është burri e gruaja të bashkuar për mes martesës që i bën ata familje. Por në shoqërinë sot me postmoderne, një jetë edhe një lloj krize e familjes, është e natyrshme shpërberja e familjes patriarkale, kryesisht në zona urbane, sepse ato rurale, një farmase kanë domosdoshme, për vetë natyrën e punës në fshatë. Ndërsa studiusi Nureddin Mehmeti saktësoi se përkthimi i Kuranit e ka renditur Shqipërinë për krah kulturave botërore. Vetëm përkthimi i Kuranit e ka radhit popullin shqiptar në kuadër të kulturave botërore, të cilat edhe nëse nuk kanë qenë të fesë islame, Kuranin e trajtojnë si një manual që lecon shpjegimin e esencës së të jetuarit në kuadër të rregullave të një religjioni abrahamik. Te shqiptarët e besimit islam, përkthimi i Kuranit në Shqip i mundëson të kuptoj thellësinë e mendimit që i ka bërë ball shekujve deri në ditët tona. Përkthimi i Kuranit, duke qenë kontribut i çmueshëm edhe i shkencës edhe i kulturës islame, ka peshën e vetë ndikuese edhe në mendimin dhe në kulturën shqiptare dhe rrjedhimisht në zhvillimin e dijes islamologjike. Në përgjithësi janë shtuar dukshëm përkthimet e shkrimeve fetare e kjo ka ndikuar që të krijohen tekste më të përdorshme në gjuhën shqipe si mjetet e domosdoshme adhurimi në gjuhën antare. Vet akademiku dhe përkthyesi i Kuranit Fetim Mehdiu tregon se si e solli atë në gjuhën shqipe para 30 viteve. Përkthimin e Kuranit në gjuhën shqipe po thuaj se qysh si nxënëse kam pas një farë brenge që duhet të realizohet. Mirë po, mas shumë ti që kanë diku, ka qenë fakti se duke parë përkthime në gjuhët tjera, kam morë kurajën edhe unë që ti hy përkthimit të Kuranit gjuhën shqipe. Edhe unë nga inzitur nga jë frymë që Kuranit të obligon të përkthesh, unë janë njësa Kuranit edhe kam fillu në vitet 76-77, po kështu intenzivisht prej vitit 78 deri në vitin 84, sem 85 në veç u botu për këtimi i parë, unë më dim 84 në kam bëllë punë të për këtim. Botimi i parë është realizu në dhe kushte e rëthana pak më të vështira, po me gjithat ka qenë rëndësishme që qitë një për këtim i kompletuar i Kuranit gjuhën shqipe. Botimi i tretë, ka pas një botim i dytë, nuk ndalemi të botimi i dytë, se është realizu Shkupi dhe Stambolle kanë botu ata, kurse botimin e parë që e bani Prishtina, bashkësia e Prishtinës e ka bani dhe ribotimin e tretë, është një moment i veçantë, për shkak se ky përkthys është rritë në Prishtinë.
Duke analizuar mendimet e studiuesve, doktor Amizekaj theksoi nevojën e forcimit të bashkëpunimit të institucioneve fetare në Trojet Shqiptare, ndërsa i dhuroi Fakultetit të Studimeve Islame të Kosovës disa kopje të Kuranit në formatin print, në CD dhe DVD, botim të Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam. Në përfundimet e tyre, studiusit vlerësuan domosdoshmërinë e qasjes aktive të intelektualve për ta komunikuar dhe transmetuar Kuranin dhe mesazhin e tij në hapësirën mbar shqiptare.